Rama po kacavirët që Berisha të qëndroj aty. Që do të thotë deri më sot Berisha ka një avantazh. Gjukata e Edi Ramës në shkallën e parë ja ka dhënë vulën Berisht. E kuptoj logjikën. Pra ti thua që Berisha si intereson të Ramës intereson të ketë Berishën në skenë në mënyrë që të vazhdojë të fitojë zgjedhjet. Është e qartë ajo që je duke thënë. Prokuroria e Edi Ramës deri më sot nuk ka ndaluar apo arrestuar asnjë opozitar, vetëm qeveritar. A të bëri përshtypjes pa ju që në këtë protestë nuk kishte deputet zotit Basha, siç kishte natën e fundit që e kemi komentuar bashk, zonja Jorida Tabaku ishte në atë protestë, zonja Dhurata Çupi, teksa sot s'kishte asnjë nga deputetët që i takon atij grupimi. Ka të bëj me datën për shembull? Unë mendoj që grupimi i Bashës, Alibeajt dhe të gjithë kanë punuar intensivisht që të dështojë këtë protestë. Sepse e kanë të lidhur fatin e tyre politik. Nëse Berisha është i suksesshëm, ata janë të shkrirë, ata dalin pension që 40 vjeç. Ata e kanë mbyll karrierën nëse Berisha merr vulën. Ata e kanë mbyll karrierën nëse Berisha vjen pushtet. Ata e kanë mbyll karrierën nëse Berisha bën revolucionin të suksesshëm. Ata e kanë mbyll karrierën nëse Berisha mbetet në politik. Ata mbijetojnë politik vetëm nëse azhësohet Berisha, eliminohet politikisht. Padyshim që çdo kush i ka dalë kundër Berishës e kanë mbyll karrierën politike dhe të gjithë shpresojnë që ai të largohet. Prandaj është ajo peshorja, a ka më shumë pro Berish apo ka më shumë anti Berish? Sepse është bërë e pamundur dhe bashkimi i tyre në këtë moment. Pra, është e pamundur ideja që të shkohet në një koalicion në zgjedhjet e ardhshme të grupimit pro Berish me anti Berishët në Shqipëri. Dhe kjo i zgjat jetën Edi Ramës, është logjik shumë e thjeshtë. Edi Rama sot ekziston politik si pasoj e skemës për qa dhe sundo dhe si pasoj e mbajtjes lider të opozitës njeriun më problematik të perëndimit. Me qëllim që të shmangi luftën Spaju, e dishtë më bëri për shtypje shumë mua të kjo protest?